Ministri e mbrojtjes pa përgjigje konkrete nëse përveç tankeve, ma që një e veriu do të i dhurej Ukrajinës edhe avion. Bëhet fjalë për informacion të klasifikuar thonë nga atje. Kur të deklasifikohet, publiku do të jetë informuar. Detajet e sakta për të gjitha tre vendimet, përmbajtjen dhe shpjegimin e tyre, do të deklasifikohen dhe do të publikohen në mënyrë transparente. Vendimet që janë marrë deri tani nuk cenojnë gatishmërinë luftarake të armatës sonë. Një pjesë e medjave publikuan se 4 avion u shtara kësë 25 që Macedonia i ka bler nga Ukrajina gjatë konfliktit të vitit 2001, këto dit janë dhuruar Kjevit. Paraprakisht vendi unë, Ukrajina si dhuroj edhe disa tanke të 72. Ndaj kësaj reagoj Moska zyrtare, zëdhën si amisis punëve të jashtë me Ruse Maria Arzaharova, dje deklaroj se donacioni është gabimi madhe autoriteteve të shkupit, i cili si pas tyre kontribuon në vazhdimin aktivitetit kriminal të regjimit të Kjevit kundër povullatës civile në Donbasë. Ministria jashtme dhe ajo e mbrojtjes dollën me qëndrim të përbashkët, duke thënë se Republika e Maqedonisë së Veriut është shtet sovran i cili vendimet i merr në mënyrë të pavarur, duke u nisur nga parimet e respektimit të së drejtës ndërkombëtare, karta e OKB-s, parimet dhe angazhimit e OSB-s për mbrojtjen e arkitekturës evropiane, të sigurisë dhe stabilitetit global. Maqedonia e Veriut që në fillim e dënoi ndërhyrjen ushtarake në Ukrainë dhe qëndroi në mbështetje të integritetit territorial, sovranitetit dhe pavarësisë së Ukrainës, e para se gjithasht në mbështetje të paqes, të të drejtave të njeriut dhe rendit ndërkombëtar të bazuar në rregulla. Deri më tani qeveria e Maqedonisë së Veriut solli disa vendime për ndihmë ushtarako teknike, me të cilat i ndihmojnë Ukrainës në mbrojtjen e integritetit të saj territorial, i cili është rrezikuar nga ndërhyrja ushtarake ruse.